ndryshe nga disa qytetarë, pamësisht ne nuk do të flasim me mësuaj, mësuaj. Edhe me kokë të nxehtë, me këmbë në tokë edhe me kokë të ftohtë. Po, mësuaj. E pastaj për çetë incidentit të presidentit, un kam një mendim tjetër, një mendim tjetër. Që shoqërushit e presidentit, kryetari i grupit të shoqërimit dhe të gjithë shoqërushit të shtetit që i ka Garda e Republikës duhet të ndryshkojnë. Pse? Dëgjozë dhe gazetarë. Në qoftë se presidenti u fut ashtu siç u fut, siç e ka zakon që siç futet në skrapali, ignorant. Edhe aty brenda do ishte një jarmatos, do ishte një bomb, do ishte një lëndplasje dhe presidenti do vritesh, Shqipëria do digjeshte tëra. Është shkelur rënd protokolli i sigurimit të udhëheqësit të shtetit. Është udhëheqësi kryesor i shtetit shqiptar. Këtu sigurohet kryeministri, ministrat, jo më presidenti, si këta njerëz e lanë dhe u fut brenda. Për mendimin tim, komandanti i gardës duhet të mbajë përgjegjësi dhe duhet të shkarkojë. Ministri i brendshëm duhet të vendosë se si mund të bëjnë të tilla veprime. E para, e dyta. Për në Elbasan, kur shkon një kryetar shtet, si mund të ishte presidenti apo kryeministri, nuk lejohet më në një festë, një festë kombëtare shqiptare siç është dita e verës, të futet një partiçka apo një parti që i kanë marrë ideologjin nga zbulimet e huaja të prishin e rendi dhe qëtësi publike në Elbasan, kjo është aremiqësi. Prandaj, që kur panë flamurin, kretari opozitës do t'ishte marrë svarë, ashtu si që mori i Lirmeta, Sali Berishën dhe futin atë gënda në komisariat, edhe bje, policia, Lurzin Basën, do t'ishte marrë svarë, se, në qopëse gaboj kreministri, dhe t'japi logaria të kudu, pa, ma nuk mund të përplasit dhe vlaj me vlanë. E kushuriri me kushuriri.